Ushqime falas, ushqime falas. Ushqime janë këto qese? Po, urdhëroni. Jo, sa kushton, mbas se s'kam aq para. Jo, janë falas. Faleminderit. Ushqime falas, pra cili është fitimi. Nuk ka fitim, thjesht shikoj që shumë njerëz vuajnë nga uria në të gjithë botën dhe u duhet një akt i vogël mirësie, ku mund të bëjë një diferencë të madhe. Mendon se duke ndarë disa ushqime mund të bësh diferencën? Histori prekse, por janë miliona njerëz të uritur. Më falni, ju jeni vajza që i dha djalit tim ushqim falas? Po, unë jam. A është gjë mirë? Më shumë se mirë. Unë sapo jam pushuar nga puna dhe nuk e dija se si do të ushqija familjen time sot. Dhe vetëm kur i mbir, erdhi me ushqimin që ti i dhe. Faleminderit. Tani familja ime mund të ushqehet sot. Jeni të mirëpritur dhe merrni këtë, besoj se do ju duhet. E shikon? Bëra diferencën për ta. Më fal që të gjykova pak më parë, tani që e pash mësitë e mi, besoj se ke të drejtë.